Çka pret? Po jo, po gjëja që më bëri përshtypje është pse për të njëjtën arsye ti nuk mbajtë qëndrim te ajo dark, po u bëre me ndërtavolin. Sepse marrëdhënia ime me atë është që herë dhe është që jashtë. S'ke nevojë me dhënë përgjigje. Po jo, më edhe japi përgjigje për ata që na shohin, sepse ja po ti. Oște keç. Ai dietë do të fitoj unë. U futëm tripa. Ku se kapi? Ku se kapi? Është dënim. Shokun për çast. Ku se kapi? Un, mund të dënim. Po kishe ulë aty. Lutem një gjë e mirë. A man online mall. Vetëm mos flas një 40 ton. Shut up. Ai thot Francesca mos fol mall deri. Francesca? Po të kushtet. E dera e jashtme, ju pret një surprizë. Yes! Halo, më mirë, që? Pre, që përgjitë? Ka që t'ka kje Po. Akullore! Akullore! Va, Magnum cookies. Oh my god, akullore! Oh, ne kishte marmali! Me frescu, me frescu. Faleminderit. Na, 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 na,